Femrat sot janë në gjendje, është absurde kjo, që tërë pagën e tyre të shpenzojnë në vende të tjera që do të ishte si nevoj pra e, për te. E që në rrasë se ajo nuk do të punon të ajo do të i kryin të ato dhe tyra. Po marë shembul. 70 euro do të paguan një femër sot për qasht, e qerdës së fëmijës. Logaritën se ajo do të i kishte 2 apo 3 fëmijë. Un po i them një femër, sepse ky burr do të jap leje asaj për të punuar nëse kanë mundësi të gjejnë zgjidhje për çështjen e kujdesit, pra në këtë rast për fëmijët. Ata do të kenë nevojë që të kenë dhe një shërbëtor ose një shërbëtore në shtëpi. Llogaritë me pagën mesatare që është te për minimale në vendin tonë të paguash një puntor, të paguash çerdhen për njërin fëmijë, për dytin fëmijë, për tretin fëmijë, të paguash kurse mbikëqyrje ë të mësimit të tyre dhe të gjitha këto i bëjnë të huajt që fëmin ton nuk e trajtojnë sikur ti. Vetëm e vetëm që kjo zonja e respektuar të shkojë në punë dhe të ndihet ë se është në punëse. Naturisht, jo vetëm kaç. I kemi shifrat se Femrat pastaj për vendin e tyre të punës shpenzojnë në garderob, shpenzojnë në parapërgatitje, shpenzojnë madje në kohë me grim, me e, ne dëgjojmë dhe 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 gjëra më interesante në shërti që i kemi patjetër parasysh ë se ndodhin dhe nuk janë raste, por janë dukuri që femrat që punojnë paguajnë frizerën në mënyrë të rregullt që çdo ditë të kujdesen për frizurën e tyre për pamjen e tyre, për lukun e tyre. Dhe të gjitha këto shpenzime duhet të mbulojnë ato me pagat e tyre. Dhe e, kur vjen në përfundimin se ku është fitimi, ku është mbetja, pse ajo të punoj kur kët detyrë do ta kryente burri. Thjesht çdo burr ka obligim, nëse ai ka uh, një familje, ka familje të gjerë, ka shpenzime, ai është i obliguar që të çaj uh, kokën se si uh, duhet të mbjetoj dhe si duhet i siguroj të hyrat për nevojat që ka. E jo këto ngarkesë se t'ja japim, asaj që ka një mision shumë të ndishëm që vetëm ajo di t'a kryi dhe është e aftë të kryi misionin e nënes. Ne po ja marim këtë mision në emër të një punëtore të asimi që do t'i merë 350 euro, ose një në punë se dikun në administratë që do t'i merë 250, 70, 80 euro ose 300 euro, dhe kësë soj pavarësisht se sa do të shpenzojnë ajo er, në rrugën e saj të punësimit, e, ne do të krenohemi se ajo punën dhe në fakt ajo. As nuk është bashkërët e mjaftushme për bashkërëtin e vetë, e as nuk është nën e mjaftushme për fëmijit e saj, kësë soj pra kemi këso të lashët. Dhe, motra në fjalë tash, e preukupuar për kredit që ka marë, pa ditë unë dhe pa treguar as ajo në hallin e saj se për çfarë arsye kanë hyrë kredit. Për çfarë arsye pra kanë kredituar nga banka? Ne do t'i themi se. Është për mua absurde që edhe të jeni në kredi edhe në shira. Si do që të thuhet, dy pagat të arsimit, ne të gjithë të dim dhe sot të gjitha sindikatat i kemi në këmë edhe të administratës civile, edhe të e, arsimit, edhe të tjera që disa lëvizin, disa nuk lëvizin, disa ma të zëshëm, disa e, ma pak të zëshëm për që ështën e rritje së pagave. Por me gjitha te, dy paga nga 350 euro në shkollë fillore që i merë e, një punëtori arsimit, bëjnë 700 euro. Të jeni në kredi, të paguani qira, dhe të mos ju dalin në fund, unë e kuptoj se kredia dhe qiraja është njëra pak, të paktën por shtrohet pyetja për shka i morët ato kredi. A e do të ishte arsyeshme të thonit po se kemi pas vlerë një banesë? E që të paktën të mos e keni qiran. Unë nuk e di çfarë llogarie e ekonomike është kjo që edhe të keni këtë gjendje pra të thelluar në borxhe, edhe të mos keni kulmin tuaj. Pra, ose keni e, bërë të quaj luks në jetë, unë e di se nuk është luks me 700 euro pak, por me gjitha krasuar se e, shumë familë nuk i kanë asë këto të hyra, asë 10% e këtyre, ma di. Të hyra të regullta dhe jetojnë disi, do të kështë, kisha konsideruar që është luks. Nuk dua që dikush të me thotë jo, 700 euro janë gjysma rogës një deputeti se këtë e kam parasyshë. Por nuk duhet të krahasojmë ata që janë pak në shësti, por po krahasojmë ata që janë e, shumë dhe njeriu mund të kalojë jetën e tij komod me këto e, mjete, por e di se nuk mund të ndërtoj shtëpi ose të blej banesë. Këtë e di shumë sigurt. Por strohet pyetja pse hyt kredi? Çfarë përfituat? Rezultati është se ju përsëri pra jeni në këtë gjendje. Dhe Ju kur thoni se un tash jam në në hallë që nëse dal nga puna vështirësohet, atë takim para syj, nuk ju vështirësohet ju si femër, por i vështirësohet burri. Dhe ti tash ja se në çfarë halli je. Në emër të ndihmës financiare për burrin që nuk e ke obligim të ndalë shamin të cilin e ke obligim. Dhe për mua do ishte shumë e lehtë që në fillim t'ju thoja, shamia duhet ta vendosin sepse kjo është fetvaja në këtë formë. Shamin keni obligim nga Allahu dhe unë nuk do të kisha dashur që ju kur keni arritur kët aspekt të bindjes në përqeshën e shamis, të vdes një pashami, a unë nuk kam mundësi e asë ju vetë të garantoni se a do të mund të jetoni ju edhe një vetë e gjysmë, apo jo. Pra, e kryeni një det, një, një jo obligim, jo një, një detyr, por një preferenc që ti ndihmoni burit dhe kjo pse i ndihmoni burit, nuk ka të keqe absolutisht. Por është vullnetare, ndërkaq e lini atë që është obligative, që është farz.